Tradita amnistis për të dënuarit në burgjet shqiptare duket se këtë vit nuk do të vazhdoj. Në një intervjus për televizionin publik, drejtori për gjishëm i burgjeve Zotjat Mirabria ka rikonfirmuar atë që tha dy avë më par Ministri Drejtsis Ulsimanja se nuk do të kjetë amnisti pas i zjedhjet janë nafrë dhe kod i zjedhor i shtrin dhe dyrimet e veta kohore edhe për këtë qështje. Ne bashkë me Ministrinë e Drejtsis kemi punuar në gushtërisht për dallimin e statistikave të plota në lidhje me me të paraburgosurit, të dënuarit në sistemin e burgjeve, e, për të raporduar në politikë bërjen se si do të shkohet drejt amnistisë, Ministria drejtësis, e Drejtësisë ka punuar në lidhje me këtë draft, ë është diskutuar edhe në në qeveri, në dijen intime, Besoj, kur t'i vikoha, do bëhet, por tani para zjedjeve nuk do t'kemi amnisti, pasi edhe kodi zjedor sh, shtrinë ato e, dëtyrimet e veta, e cila dhe besoj nuk do të bëjt mundur një amnistim para zjedjeve. Zotja Bria flete dhe për rimodelimet e shërbimeve dhe problematikave që janë hasur në burgje. Mbyllja dyqaneve dhe kontrabandimi seneve në daluara, ta i përket së shkuarës dhe shërbimi është online. Një kemi disa rimodelime të shërbimeve në burje që do të të shumë ne kemi mbyllur 100% dyqanët e burgjeve në institucionet e ekskutimit dhe në dhe penale. Dyqanët e burgjeve ishën këpyrë si hotspote të problematikave që ndonin edhe në mes dënuarve, por edhe problematika që importoshin nga jashë për branda, kryesisht në kontrabandimin apo në futin e sendeve të ndaluara, apo në në përcjedhje informacionesh, Pra ishte bërë një hotspot, ndërko që tashme kemi kaluar në një shërbim online. Drejtoria e gjishme e burgjeve po kryo një ristrukturim të thel të institucioneve të vuajtës së dënimit, si dhe po punon për hartën e re gjyqësore. Gjatë dy viteve të arshme, do të mbyllën rreth 12 burgje, ndërtesat e të cilave janë të amortizuar edhe nuk i plotsoj standartet e kohës, ndërsa kjo do të sjedhe si reduktimin e kostës të transportit dhe do të rrisë pagat për punojnësit.